Linja e Tufinës është zgjatur me 3 stacione deri në fshatin Shtisht dhe po ashtu është uar dhe numri mjeteve në qarkullim. Linjën e inspektoi vet kryebashkiaku Velia, i cili tha se fshati Shtisht do të jetë edhe hyrja e rrugës së Arbrit, një projekt i qeverisë Rama, i cili sipas tij pritet marrë jetë së shpejti. Mbajmë një premtim që ja kemi për banorëve të zonës, një premtim që ja kanë për deputetit të zonës dhe gjithë komunitetit që linja e Tufinës vinte deri në fshatin Shtisht. Siç e patë, kjo është një zonë kryesisht rurale. Shumë shpejt me projektin e qeverisë dhe të kryeministrit, kjo do të jetë hyrja e rrugës së Arbrit, 1000 abonea ku janë shtuar 9 autobus në total dhe ku kemi një frekuencë sidomos për të mundësuar që shumë prej fëmijëve që nuk kanë shkolla në këtë komunitet, duke qenë se janë ndërtuar në këto vite tranzicionit, kenë akses tek shkollat, të moshuarit kenë akses tek spitalet dhe të gjithë familjet kenë akses tek vendet e punës që kryesisht janë tek Tirana urbane. Velia i tha se nisja e punës në orare të ndryshme për administratën shtetërore do të sjellë edhe një lehtësim të ndjeshëm të trafikut. Do të fokusohemi akoma më shumë tek pastrimi, tek kondicionimi tani që ngrohet dhe sigurisht tek fluksi i mëngjesit, që fal disa riorganizimeve që kemi bërë me orarin, si bashkia që e fillon punën 6:30 në çerdhen kopshte, apo dhe institucione tjera, ne do kemi mundësi që ta fazojmë në fazha të ndryshme transportin publik gjatë orëve të mëngjesit. Kryebashkiaku vlerësoi edhe punën e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit dhe tha se fal kontrollit të vazhdueshëm të linjave të automjeteve të transportit urban në Tiranë është rritur ndjeshëm cilësia e shërbimit.